Në seancën e fundit të kuvendit komunal u bë ditur se për këtë vit do t'ulet vlera e buxhetit për 100.000 euro në kategorinë e subvencioneve nga drejtoria e bujqësisë. Drejtori i kësaj drejtorie Burim Bajrami ka treguar se me gjithë këtë ndryshim, buxheti i kësaj drejtorie do të jetë rreth 400.000 euro, të cilat do të ndihmojnë në realizim të projekteve mbështetëse për fermerët. Ministria e Financave ka vendosur restriksione apo ndalesa dhe caktime për buxhetin mrena komunës së Ferizaj, po dhe gjithë komunat të Republikës së Kosovës, në të cilin ka përcaktuar se sa do të jetë shuma e subvencioneve dhe e investimeve kapitale apo modra shërbimeve dhe pagave në komunën e Ferizaj. Dhe për dallim nga viti kaluar, në të cilin kanë qenë rreth 1.300.000 euro në total si subvencione në komunën e Ferizaj, në këtë vit janë të përcaktuara 950.000 euro, si total vlerë e kategorisë së subvencioneve. Ndërsa, brenda kësaj vlere, nga 950.000 euro, në drejtorinë e bujqësisë janë të përcaktuara të ndora 400.000 euro. Dhe këto 400.000 euro do të shfrytëzohen në projekte të cilat kanë qenë të parapara, planifikuara, që të investojnë nga viti kaluar, duke përfshirë këtu furnizimin me mekanizim bujqësor, furnizimin me mekanizim bujqësor për kultivues të perimeve në serra dhe jashtyre, normalisht për pajisje për bletë, për dhomë aftosa dhe kategorinë e kompenzimit të dëmeve, dëme të cilat nuk kompenzohen nga ana e Ministrisë së Bujqësisë. Vlen të përmendem që vetëm një projekt nuk do të implementohet në këtë vit për shkak të mungesës së mjetëve, është furnizimi i fermerve me plehë artificiale azotik. Mirë, po nuk do të shkaktoj domet e fermerët shumë për shkak se është viti 2 që Ministria e Bujqësisë po bën pagesa për hektar për plehën artificiale azotik. Në dhëndë, gjitha projekte cilat kanë qenë të parapora të implementohen gjatë të vitit do të implementohen. Për këtë vit do të jetë fokusi në sektorin e lavërtarisë, konkretisht kultivimi i gruret. Neve i kemi dhënë vazhdimisht përparësi lavërtarisë. Do të thonë kultivuesve të grurit kanë pas vazhdimisht përparësi për shkak se gruri është një kulturë e veçantë dhe strategjike, të cilën duhet ta përkrojë jo vetëm drejtoria e bujqësisë, po e gjithë shteti do të duhet të interesohet pak më shumë që këtë kulturë të paktën ta kemi të shtrirë në për gjithë territorin e Republikës dhe t'ju ofrojmë lehtësira kultivuesve të grurit që ata të rrisin prodhimtarinë e tyre dhe t'i përmbushin afërsisht nevojat dhe kërkesat që kanë qytetarët për ushqim. Ne jemi koncentruar te kjo kategori më shumë duke bërë edhe fillimin e punimeve vitin e kaluar për silosët në të cilin fermerët e komunës e Ferizaj, të kultivues të grurit, do të kenë mundësi që ta deponojnë grurin në për ato silos, kapacitetit cilive është rrëth 8.000 ton, që i bje rrëth 8 milion kilogram, apo gati i të rajoni i Ferizaj, duke përshirë, komunat për rrëth do të mund ta deponojnë grurin e përorduar për shkak të kapacitetet të moja që kanë këta silos dhe normalisht që me mekanizim bujësor do të kenë prioritet kjo kategori, sepse jemi përbohë një situate ku rritet kërkesa e furnizimit me grurë, ndërso kemi probleme ne në prodhimin e sasisë mjaftushme e cilat do të duhet na shërbente për ushqim neve si qytetarë të Republikës së Kosovës. Kujtojmë se dy partitë opozitare kanë abstenuar në të drejtën e tyre të votës përballë këtij vendimi i cili u mor në kuvend.